Disa punktorë të Departamentit Amerikan të Shtetit ishin thirrur të dëshmojnë në favor të Hashim Thaçit, por kjo pun u anuluan nga avokati i tij i fundit pasi në çershoru vendos që prokuroria speciale në Hagë duhet të jetë pranishme kur mbrojtja të akuzuarve përfshirë ish presidentin e Kosovës interviston dëshmitarët e vat. Mund ta mendoni se e vështirë është planifikimi intervistave me ndërkomtarët dhe pas datës 24 qërshori ka marrë në telefon dhe i ka manulluar, por nuk u kam thëmë pse, mendoj se dashu ka dhëndo ndonjë informacion, por nuk e di. Mbrojtja po pretë prova që do të shfajsonin katërshën edhe nga institucionet tjera. Presim dokumentën nga osë bëhe dhe o këbë janë institucionet që na kanë thënë se duhet të shikojnë arkivat e tyre për të shikuar për dokumente. është diçkat që do duhet ta bënte ZPS, por po e bëjmë ne. Avokati ka Veseljet e përmblodhje dhe më ash për atë që e quajti mos pun të prokurorve dëmbel, kur u kërkoj të anulojnë pushimet e të përveshin mëngët për të i dorzuar listat me dëshmitar. Të pakten ata që do të pyetën tre muajt e partë të gjykimet. Prokuroria, si që pa bënë tani, mund të përfundoj si kur Prokuroria e Miloševiqit, e cila vazhdoj pa fund dhe në fund dështoj. Regjimin sërbë përmendi më harët edhe kihu, kur kërkoj të hetohen edhe krimet e tyre. Kemi ndërmen të adërzojmë prokurorisë disa dosje për krimet që kanë kryer sërbët në Kosovë, e që janë të shumëta, në base prokuroria do të meret edhe me ato. Mbrojtja tha se nuk është duke përpiluar as një alibi për aktakuzën për shkak të redaktimeve të shumëta në të, të cilat u tha se ua pa mundësojnë të bëjnë diçka të tilë. Në këtë reagoj edhe prokuroria Lawson që u akuzua të jetë pa përgjëtshme si të tjerot. Sa i përket mbrojtjës Zotri Veseli se prokuroria nuk e di që është tjene vetë, kjo është pretendemi përseritur dhe qorientuës si shtrim 80-90% dhe dokumenteve në të cilat ne mbështetimi. Për që është tjene janë dhe nga ati një vetë më parë pra djetor 2021. Prokurorisë ju gërkua që një dosje të plot dhe tërsisht të paredaktuar të adorzoj së paku 30 dit para njësjesë gjykimit. Debati ashtë për u zhvillua dhe përndjerje në provave shfajsuese, shumicet të cilave u urdrua të jepen mbrojtjes dheri më 30 shtator.